Përshëndetje gjithëve. E di si është puna e këtij debatit brenda në Partinë Demokratike. Do të thonë, e para një herë më bëhet shumë qefi që diskutohen çështjet e Partisë Demokratike dhe më bëhet qefi që nuk që diskutohen jo vetëm nga demokrat, por edhe jashtë Partisë Demokratike, sepse kjo tregon që ajo parti nuk është vetëm e demokratëve, por është aset kombëtar dhe mund ta diskutojnë, mund t'japin gjithë mendime, sepse në fund ditës është për të mirën e Shqipërisë. Dhe gjithë dum që ajo të performoj sa më mirë. Dhe më thonë, sa më mirë performojnë të dy partit, aq më mirë për ne shqiptarët. Kjo as diskutohet. Por ajo që më bën përshtypje është që kanë filluar këta që drejtojnë gishtin, ikti, bëjti, qoti, jepti, bëjt, mos ashtu, mos sëri, jep doreqe, mos jep doreqin. Por e dakord. Mund të kërkohet dhe doreqja e kryetarit, mund të kërkohet dhe ndryshimi i, po themi, strukturave, por që ta bësh këtë, duhet kesh kontribuar ti përpara. Që do të thotë që të drejtosh gishtin, duhet kishe ngritur dy gishtat në fushat. Pa dy gishta, s'ka një gisht. Harroje. Dakord? Se nuk është as korrekte politikisht dhe as burnore. Pra, mos harroni. Po s'patë ngrit dy gishtat, s'mund të drejtosh një gisht. Ciao.